Çmimi i naftës mund të kalojë çdo parashikim dhe të arrijë në shifra alarmante deri në fund të këtij viti. Një grup investitorësh të fuqishëm amerikan kanë vënë bazë se deri në dhjetor, një fuçi nafte do të shitet për plot $300. Çdo kush do të shpresonte për një bazë të humbur, por i mbështetur nga vetë investitorët në fushën e naftës, ai ngjan më tepër me një këmban alarmi. Në bursat ndërkombëtare, një fuçi nafte vazhdon të shkëmbehet me $142. Analistët thonë se edhe ky çmim është provizor para se ai të fiksohet brenda një kohe të shkurtër në $200. Shkaqet e kësaj rritje të frikshme të çmimit të arritë zi që pritet të ndikojë ndjeshëm në rritjen ekonomike globale, kryesisht të vendeve në zhvillim janë ende të paqarta. Analistët fajsojnë grosistët për spekulime. Ndërsa OPEC ka nxjerrë së fundmi si arsye krizën financiare të kredive të hipotekave në Shtetet e Bashkuara.